Përshëndetje të gjithëve. Quhem Alisa Vegjeti dhe jam nxënëse në gimnazin Kiril Veçinovic Tetov. Diçka që unë dëshiroja të ndryshoj në shkollën tonë, padyshim është mungesa e higjienës ku nxënësit kalojnë ditën e tyre aty. Diçka tjetër që dëshiroja të ndryshoja është mungesa e librave ku prindërit detyrohen që fëmijëve të tyre t'u asigurojnë vetë librat pavarësisht obligimeve të tjera që kanë për fëmijët e tyre. Diçka edhe tjetër që do dëshiroja të ndryshoja në shkollën ku mësoj, është qëndrimi i disa profesorëve që mundohen të bëjnë që nxënësit të besojnë që nuk janë traf për asgjë dhe që profesori është në një pozitë më të lartë se nxënësi, kështu duke i nënvlerësuar dhe i nënçmuar nxënësit. Po ashtu mendoj që respekti duhet të fitohet me frikë dhe jo me meritë, por do të veçoja disa profesorë të cilët janë të denjë për punën e tyre. Ju faleminderit.